shëndetje. Sot kam vendosur me përgatit një baklov shumë të shishme, e cila përgatitet po ashtu edhe shumë shpejt. Përbërëse që na nevojitin për baklovën, janë dy vezë, një gutë të çajit me vaj, një lukë të gjelës u fudë bardhë, një gotë të ujtë, kështu 200 ml që ka me kos ose jogurt, një pluhur përpjekje, gjys lugët çajit krip, 50 gram buter të shkrirë, mandej nevojiten 4 gota të ujtë me mill, gota gjithmonë i ka 200 ml pra, edhe për kuleqt me vëjitin 400 gram nisheste, që në Gjermani quhet shpajzeshteke. Butirin që e përdori unë për baklov është kë, me i mirë që është pra për baklov. Për shërbetin e vëjitin 1 kg shëqer, 1 liter ujë, edhe limon. Për me ly baklavën për mi nevojitet 200 gram buter edhe 200 ml vaj, cilat shkrihen së bashku. E përgatitim brumin, hedhim dy vezë, hedhim vaj, hedhim buterin e shkrihen. Mandej hedhim kosin. Hedhim kripen. Mandej të pak të tërë. E hedhim ufullën. Edhe një pluhur përpjekje ose pecivë, si që thonë të na thonë. I përzina. Tash bajrome pa afruhet edhe një ide për juve, si të gatit me baklov. Shpejt, me 4 kuleq, e cila mbushë të cia pro me 4 kulec, si kurse mi të hëllu të vë këpit. Shtoj në amirën, që mërë një lukë. Orët, më ndej 600 gram orë, i përtojna. E kemi hirë krejt milën. Tashë përzima me duar brumin. E kemi ngjesh brumin me duar, edhe bëhet një brum i butë. Këtë brumin e ndojmë në 4 kuleqë. Kuleq, i kemi nda pra 4 kuleq, edhe i mbulojna me një pecet, i lem të pëshujnë, vetëm një 10 minuta. Kuleq kanë pëshu, edhe morëm një shiste, edhe me një shiste, e të hëllojna kuleqin.
tulloj në këtë malsi, kulloqin, mande i hidhim një shiste, gjitha omet, lyhet profeta me një shiste, edhe e mbështjelim petën në katër pjesë, kështu si kurse një zarf. Edhe kështu duket, mandej edhe një herë në katër omët mbështjellim qoshet. Edhe kështu lihet prap të pushoj omash e mbështjellur. Katër kuleshtë pra të vëlluhen si kurse kuloqi i parë me një shiste. Edhe kështu, pra se cili kulaq mbështjellet edhe tullohet me një shiste. Morëm kulaqt që i kemi lënë me pushu edhe prap i tullojna me tulluse. E kemi të hullu petën kështo, e morëm të pësin edhe qesim për një pet. Mandej petën e prejna, sa të pësia, prejna kështë qoshet. E kemi prej qoshet, i larvojna, sa të pësia, edhe të shihet shumë mirë, si kurse mi të hullu ka vatë petë edhe ma shumë, është bovët. Kepita një, e morëm, e palojnë ashtë, morëm tepsin e dyna me buter, edhe e qesim petën e shtrina në tepsi. Kena qitë petën kështu në tepsi, qoshet nuk i gjujna, i qesim edhe ato në tepsi, renditën kështu, edhe e të hullojna edhe kulaqin tjetër. E kemi të hullu edhe kulaqin e dytë, parat, e qesim tepsin, bipet, e prejna, petën sa është tepsia, lërguna, qështë.
fushat. Edhe prap hidhem. Edhe këtë kulaq në tepsi. E shikoni se si behen petat ndohen një nga një si me të lukës disa për njëherë. Është baklov shumë e shishme plus shumë e shpejt. Për bajram, knoq. Morën prap qoshet edhe hedhe në tepsi. Si që shihet të shemblë, shikone si dohen krejt pitat. Hidhe në qushet. E tash, hidhe në orat. 600 gram ora, hidhe në. Kjo baklav përgatitet me të vërtet shumë shpejt. Edhe është tepër e shishme. I kemi hedhë orat. Ta shpillojmë edhe me dy kulaq të tjerë të huajna. Kemi të huaj edhe kulaqin e tret, prapt njëta procedur, prejhet pita. Sotë pësi jashtë. Edhe e renditim kulaqin e tret në tepsi. Edhe e kemi rëndit pra kulaqin e tret, tash edhe një kulaq nga ka jetë me të hullu i katërt. Deri sa të hulluim kulaqin e katërt, e shkrina botere edhe vojnë me një herë, deri sa të shkrihet botere. Në një të njëre, ku e shuina ploqen. E kemi të hullu edhe kulaqin e katërt, edhe i fundit, prap i prejna kështu. Qoshet. Pitën e palojnë akullacin e kotërt. Spori hidhim qoshet që kemi ndav prej pitës. Mëndej pitën e mrom hidhim për mi pra të kotërtën. Ama qoshet i lojna kështu për funi. Edhe në fund pra e hidhim petën e fundit që është pra kulaqi i katërt. Hidhim në tepsi. Baklava është goti, tash e prejna. Spori e hidhim ujin edhe zina tash shërbetin. Hidhim baklimon. Edhe sheqerin, ku e lem të zinit po shërbeti për 20 minuta. Shëprejna bakloven, me një thikë të mret, spori një kështu në mes, mandej, prap, kështu.
prap prejet kështu. Kemi prejt skori kështu. Mandej e prejna, kështu. Edhe baklova duket kështu kur prehet. Kështu me prejna prejt. Edhe kështu duke provatova. Prerje mundi me bo qfarë ju të dëshironi. Kështu duket pra baklava e prime, furnë t'lullës.
Baklavën tash e lina me butirin që kemi shkri edhe me vojnë. Të gjitha ondë. Furën e nxejmë me por në temperaturë 250 gradë. Mandej, kur të shtina baklavën me pjek, e ulim temperaturën 150 gradë. Ama furra me qenë me por e nxejtë 250 gradë. Shtina baklavën tash me pjek pra në temperaturë 150 gradë. Shërbeti është zier, e morim pak vetëm me lungë edhe hedhim pak shto një tabull. Nëse shërbeti kapet kështu se është trash, pra është gati, e largojna prej vloqet të nxjerrin. Baklavën e kemi nxjerrë prej furrës, edhe duket kështu. Unë kam qef me pjek baklavën kështu, nuk kam qef shumë me bot kaft, sepse kështu belqen, pra, si pas shijesime. E kam pjek pra për 1 orë e 15 minuta në temperaturë 150 gradë. Këto pika që po shifën nga pak, janë vetëm nga botiri edhe nga vojë, asgjë tjetër. Edhe si pas shijesime, kështu që si mu ma kona dhe familjes time është pjek perfekt. Baklava është e nxehtë, shërbeti është i ftoft. Pra njëra duhet me qenë e ftoft ose shërbeti ose baklava. Edhe përvlujna baklavën me njëherë, ja hedhim shërbetin. Edhe shërbeti është zi shumë i mirë, ta mon trosh. Një kush ka qef me pjek ma shumë, ama mu më pëlqen kështu, nuk kam qef me bo krejt të kaft në bëllt. Është një baklav që me të vërtet shumë shpejt e qetë njëri. Edhe është shumë e shishme. Tash për Bajram kësmet. Plovën e kemi për lu, krejt, edhe lem tash të pin shërbetin. Vetëm desha me nda me juve këtë recetë shumë shpejt për një baklavë shumë të shishme. Juve ju përshëndes për zemërsisht, deri në recetën e radhës, miru pofshim!